Horoskopi javor për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Horoskopi javor i dashit për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Dashi, këtë javë energjia juaj rritet ndërsa Marsi ndikon në thelbin tuaj. Prisni ide të reja në punë ndërsa Merkuri hyn në zonën tuaj të komunikimit, duke rritur qartësinë. Marrëdhëniet personale lulëzojnë rreth 28 majit, por keni kujdes. Impulsiviteti mund t'ju kushtoj. Hëna e plot më 1 qershor fton reflektim mbi partneritetet, duke nxjerrë në pa tensionet e fshehura që kanë nevojë për zgjidhje. Përdoreni këtë fazë hënore për të nxitur dialogun dhe mirëkuptimin e sinqert. Financiarisht shmangni investimet e rrezikshme. Shpenzimet e panevojshme mund të lindin nëse nuk menaxhohen me mençuri. Dëshira për aktivitet fizik intensifikohet, merrni në konsiderat kanalizimin e këtij energjie në ushtrime të strukturuara. Deri në mesjavë, aktivitetet e mbështetjes mund të stabilizojnë luhatjet emocionale. Përqendrohuni në meditim ose yoga për të ruajtur paqen e brendshme. Ndërkohë, vini re mundësitë delikate që shfaqen në rrethet shoqërore. Besojini instinkteve tuaja kur angazhoheni me rrjete të reja. Ato mund të paraqesin rritje të mundshme. Ekuilibri është qelësi. Përshtatni ambicjet tuaja me shëndetin personal dhe marrëdhëniet për një javë harmonike. Horoskopi javor për Demin, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Demi, ndërsa Venusi hieshon shenjën tuaj këtë javë, do të ndjeni një rritje të këndshme në vetëvlerësim dhe sharm. Jeta juaj profesionale fillon të lulëzojë me një shkëndij krijuese deri në mesjavë, ndërsa rreshtimi planetar në favorin tuaj rrit inovacioni. Marrëdhëniet fitojnë thellësi. Një akt i papritur mirësie mund të ushqejë lidhjet, veçanërisht rreth 29 maj. Kujdes, teprica mund të çojë në shqetësim. Prandaj kushtojini vëmendje rëndësisë së moderimit në kënaqësitë e kënaqshme. Financiarisht rivlerësoni buxhetet më 30 maj për të stabilizuar planet e ardhshme, duke siguruar një bazë të sigurt. Hëna e plot më 1 qershor ju inkurajon të lironi ankesat e së kaluarës. Përqafojeni këtë kohë për pastrim emocional. Ndërmerrni hapa drejt vetëpërmirësimit dhe përfitoni nga kjo periudhë për të rritjeje. Siguroni rutina të rregullta fizike. Ato do të forcojnë shëndetin tuaj mendor dhe emocional. Angazhohuni në aktivitete restauruese si shkrimi i ditarit ose shëtitjet në natyrë për të pastruar mendjen tuaj. Mos harroni, durimi është jetik. Një ritëm i qëndrueshëm në të gjitha përpjekjet garanton triumfe. Horoskopi javor i binjakëve, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Binjakët, kjo javë shënon fillimin e një cikli freskues, ndërsa Merkuri, planeti juaj sundues, bashkohet me energji inovative për të nxitur përparime në komunikim. Dialogu hap dyert të reja, veçanërisht në arenat profesionale. Hëna e plot më 1 qershor në shenjën tuaj hedh dritë mbi njohuritë personale, duke inkurajuar reflektime që nxisin rritjen. Kjo ngjarje kozmike ju fton të hiqni dorë nga perceptimet e vjetëruara të vetes, duke filluar progres transformues. Sferat shoqërore lulëzojnë ndërsa bisedat bëhen kuptimplote. Forconi lidhjet me ndërveprime të menduara mirë. Financiarisht qëndroni të kujdesshëm. Shpenzimet e papritura kërkojnë një buxhetim vigjilent. Ndjekjet romantike kërkojnë ndershmëri. Komunikimi i qartë do të shmangë keqkuptimet. Dëshira krijuese është ndikuese. Kanalizojeni atë përmes artit ose rigjallërimit të hapësirës suaj. Zbatoni rutina të shëndetshme, pasi dieta bëhet thelbësore këtë javë. Aktivitetet fizike si vallëzimi mund të balancojnë energjinë tuaj dinamike. Lëreni kuriozitetin t'ju udhëheqë në mënyrë intuitive. Talenti natyror i binjakëve për eksplorim gjen harmoni kur mendja dhe trupi përputhen. Horoskopi javor i Gafores, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Gafore, kjo javë ju gjen duke lundruar në thellësi emocionale, të nxitur nga ndikimi i diellit duke rritur ndjenjën tuaj të empatisë. Çështjet familjare marrin vendin qendror. Kërkoni ekuilibrin duke i dhënë përparësi kohës për të dashurit. Hëna e plot më 1 qershor ju shtyn drejt mbylljes së çështjeve të pazgjidhura, duke dhënë qartësi. Ndërmarrjet profesionale janë të favorshme pasi Venusi nxit angazhimet krijuese. Inovacioni bëhet i dobishëm. Rishikimet financiare në fillim të javës zbulojnë mundësi për kursime të kujdesshme. Ndërsa marrëdhëniet ndërpersonale përballen me vetanalizë, jini të kujdesshëm në interpretimin e sinjaleve emocionale. DTH, shumë gjëra mbeten të pathëna. Nga ana shëndetësore,
Përqendrohuni në qetësim mendore përmes meditimit ose kontemplacionit të qetë për të zbutur rrjedhat emocionale. Projektet e përmirësimit të shtëpisë mund të kthehen në restauruese, duke reflektuar ripërtëritjen personale. Rreth 30 majit, një ndjenjë e papritur frymëzimi mund t'ju shtyjë të rivlerësoni qëllimet afatgjata. Besojini mençurisë së brendshme në lundrimin e dinamikave sociale ndërsa përputhshmëria ndihet e rritur tani. Çfarëdo që të lind, qëndroni të bazuar duke qëndruar besnik ndaj vlerave thelbësore. Horoskopi javor i Luanit, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Luani, java juaj është e përgatitur për ndryshime emocionuese, ndërsa ndikimet dinamike kozmike aktivizojnë kreativitetin dhe ambicien tuaj. Venusi dhe Marsi katalizojnë magnetizmin personal që tërheq vëmendjen brenda mjediseve profesionale dhe shoqërore. Ndërsa sezoni i binjakëve thekson angazhimin intelektual. Idetë e artikuluara lulëzojnë veçanërisht rreth 27 maj. Hëna e plot më 1 qershor drejton fokusin nga brenda, duke inkurajuar kërkimin e shpirtit për vetëshprehje autentike. Bazimi i kësaj energjie me kontroll e rutinë mbi çështje shëndetësore dhe financiare siguron stabilitet. Tensionet mund të shfaqen në fushat romantike ose familjare. Komunikimi i drejtpërdrejt hap rrugën për harmoni. Përqafoni spontanitetin, përpjekjet e reja ftojnë eksplorimin, ndoshta duke zgjeruar horizontet tuaja. Jini të kujdesshëm me shpenzimet. Shpenzimet impulsive nuk do të përmbushin përfitimet afatgjata. Përmes ekuilibrit dhe vetëdijes, lundroni në ngritjet dhe uljet me besim të fortë. Angazhohuni në frymëmarrje të vetëdijshme ose në dalje krijuese siç është shkrimi për të kanalizuar entuziazmin në mënyrë konstruktive. Kjo javë organizon kohë për ripërtëritje, duke u përgatitur për përparime të gjalla transformuese. Horoskopi javor i Virgjëreshës për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Virgjëresha, kjo është një javë për të rafinuar strukturën, pasi Merkuri fut disiplinën brenda shenjës suaj, duke ndihmuar në përqendrimin në qëllime të prekshme. Mesjava kërkon vëmendje ndaj detajeve. Detyrat profesionale kanë nevojë për komunikim të saktë. Prisni hënën e plot më 1 qershor, e cila ndriçon aspiratat e karrierës, duke nxitur planifikim strategjik në qasjen tuaj ndaj jetës profesionale. Sferat personale mund të kalojnë në përreflektim, dëgjoni, pasi komunikimi i partnerit përmban njohuri kyçe për zhvillimet e ardhshme. Financiarisht, një surprizë kërkon shqyrtim të kujdesshëm. Vendimet pragmatike do të nënvizojnë sigurinë financiare. Vëmendja juaj ndaj shëndetit thekson ushqyerjen e ekuilibruar dhe rishikimin e regjimit të ushtrimeve. Kultivoni paqen e brendshme përmes meditimit ose praktikave të vetëdijshme për mirëqenie optimale. Në aspektin shoqëror, rrjetet zgjerohen fytyrat e reja përfundimisht ofrojnë angazhime stimuluese. Sidoqoftë, diskrecioni është kritik mes rivlerësimit të burimeve të përbashkëta. Përqafoni cenueshmërinë, por qëndroni të kujdesshëm në ushqyerjen e lidhjeve të ngushta ekzistuese. Mishëroni durimi me procesin e ndryshimit. Përshtatja pa probleme garanton rritje të konsiderueshme dhe përparime afatgjata në iniciativa. Horoskopi javor i Peshores për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Peshorja, lidhjet harmonike e përcaktojnë këtë javë ndërsa Venusi amplifikon talentin tuaj diplomatik, duke ndikuar pozitivisht në marrëdhënie. Lundroni bashkëpunimet në punë pa probleme me dialogje të hapura që rrisin produktivitetin, veçanërisht në fillim të javës. Hëna e plot më 1 qershor ndriçon ndjekjet intelektuale, duke inkurajuar eksplorimin e interesave arsimore ose të udhëtimit të lidhura me zhvillimin personal. Fitimet financiare duken premtuese. Megjithatë, sigurohuni që shpenzimet të përputhen me objektivat afatgjata. Takimet romantike përfitojnë nga një kuptim i thelluar, duke shkaktuar biseda të reja që krijojnë lidhje më të forta. Ndërsa kaloni nëpër këtë periudhë dinamike, balanconi energjinë fizike përmes aktiviteteve të kënaqësisë si vallëzimi ose yoga. Në shtëpi, mbushni hapësirat me kreativitet, një pastrim shton freski. Peizazhi shoqëror ndryshon me mundësi të reja. Rrethojeni vete me kolegë motivues që frymëzojnë rritje. Përfshini rutina të shëndetshme të qëndrueshme për të balancuar emocionet gjatë këtij procesi, duke inkurajuar transformimin e vetëdijshëm. Ruani shprehje autentike ndërsa shijoni këto angazhime personale dhe kolektive me lehtësi. Horoskopi javor i Akrepit për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025.
Akrepi, këtë javë prek rryma të thella transformuese, ndërsa Marsi nxit ndryshime të thella në energjinë tuaj. Objektivat profesionale manifestohen kur shfrytëzoni aftësitë tuaja analitike. Mesi javës kërkon vlerësim kritik drejt rezultateve progresive. Hëna e plot më një qershor thekson zgjidhjen e borxhit ose planifikimin e investimeve, duke krijuar rikalibrim financiar. Intensiteti emocional ndikon në marrëdhëniet personale. Përqafoni transparencën për të sqaruar qëllimet. Ushqeni aktivitetet e vetëzbulimit, pasi vetmia mban zbulime produktive. Shëndeti bëhet jetësor. Lehtësimi i stresit përmes regjimeve fizike si shëtitjet intensive ose boksi kultivon qëndrueshmërinë. Eksploroni shtigjet intuitive, duke lejuar që potencialet e pashfrytëzuara të shfaqen gjatë introspeksioneve meditative. Ndërsa kaloni kohë në mjedise harmonike, dialogu krijues lulëzon në rrethet shoqërore, duke te kaluar pritjet. Ndiqni autenticitetin në ndjekje. Kjo promovon mirëqenie të qëndrueshme dhe qartësi të sapo gjetur brenda ndërmarrjeve komplekse. Horoskopi javor i shigjetarit, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Shigjetari, momenti dinamik, fiton terren këtë javë ndërsa Jupiteri bashkëpunon me Merkurin për të rritur ndjekjet në të mësuar ose udhëtime. Ndjekjet e zhvilluara shpërblejnë progresin. Ndërsa hëna e plot hieshon sektorin tuaj të partnerit më 1 qershor. Njohurit në marrëdhënie përshpejtojnë evolucionin emocional. Vendimet financiare përfitojnë nga rivlerësimi strategjik në fillim të javës. Sigurohuni që të kuptoni plotësisht implikimet për çdo ndryshim. Besimi në shtytjen tuaj aventureske i shtyn kufit profesional dhe personal në lartësi të paparashikuara. Përgatituni të angazhoheni në mundësi për zgjerim domethënës. Dalloni komunikimin për të mbajtur dialogje të ndershme, duke parandaluar keqkuptimet. Fizikisht kanalizoni energjinë përmes angazhimit në natyrë. Ushtrimet forcojnë integrimin e mendjes dhe trupit. Kreativiteti lulëzon, veçanërisht brenda ndërveprimeve shoqërore ose familjare. Nxitni bashkëpunimet duke vlerësuar perspektiva të ndryshme brenda rrjeteve tuaja. Balanconi spontaniteti me parashikimin, të dy elementet thelbësor harmonizohen për rezultate optimale ndërsa shtigjet e reja orkestrojnë potencialet në zhvillim. Horoskopi javor i Briciapit, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Briciapi këtë javë jep përparësi progresit në qëllime themelore. Ndërsa ndikimi i Saturnit përforcon përkushtimin e nevojshëm në sferat profesionale dhe personale. Hëna e plot më 1 qershor hedh dritë mbi çështje shëndetësore duke nxitur rishikime në zakonet e stilit të jetës. Nxisni mirëqenien përmes rutinave të disiplinuara. Ndjekjet e karrierës lulëzojnë me fokus të shtuar. Shfrytëzoni qasjet e organizuara për hapa me ndikim. Kanalet financiare hapin investime të nuancuara. Ushqimi emocional është thelbësor në partneritete, duke kërkuar empati gjatë bisedave më të thella. Lidhjet mbajnë njohuri të mundshme ndërsa harmonia lind brenda rrjeteve familjare ose të komunitetit. Inkurajoni sinergjinë bashkëpunuese përmes kontributit të menduar mirë. Sigurohuni që vetmia juaj të shpërblejë vetë-reflektimin, zhytuni në natyrë ose ushtrime të buta fizike. Përshtatni stabilitetin brenda menaxhimit të kohës duke optimizuar strukturat që nxisin paqen mendore. Daljet krijuese dëshmohen terapeutike, shkrimet në ditar ose arti përforcojnë prioritetet me marrëveshje të thella. Angazhimi ndaj qëllimeve të bazuara zbulon fitime të denja, duke cimentuar aspiratat afatgjata mes përparimeve të gjalla që lulëzojnë së bashku. Horoskopi javor i Ujorit, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Ujori, këtë javë nxit frymëzime unike ndërsa Urani rrit vizitat tuaja të pabesueshme, duke paralajmëruar inovacion brenda mjediseve të karrierës. Hëna e plot më 1 qershor zbulon zbulesa në lidhje me dashurinë ose kreativitetin duke stimuluar përmbushjen emocionale. Përcjellni shprehje mirënjohje me hollësi që ngjallin besim midis lidhjeve të ngushta. Ndryshimet financiare zbulojnë perspektiva të reja. Përqafoni shtigje të paparashikuara me vlerësime të zgjuara për të siguruar asetet në mënyrë të përgjegjshme. Thurni pasionet në rezultate të prekshme duke nxitur njohje midis kolegëve. Duke filluar nga 27 maj, angazhohuni në ndjekje kulturore ose intelektuale që inkurajojnë filozofitë personale. Shëndeti mbështet energjinë përmes fokusit, aktivitetet në natyrë balancojnë energjinë kinetike. Rrjeti mbështetës fiton tërheqje duke angazhuar perspektiva dhe mundësi të reja.
Meditimi forcon vetëdijen, duke përqendruar kthesa të mundshme ndërsa festoni momentet e arritjes. Ndërmarrjet bashkëpunuese pasqyrojnë aspiratat. Kështu mishërojnë qëllimin altruist, duke lidhur përpjekje që frymëzojnë ndjekjet e ardhshme që shpalosen në mënyrë kohezive përmes fluturimeve të parashikuara të eksplorimit krijues. Horoskopi javor për peshqit, për datat 26 maj deri më 1 qershor 2025. Peshqit, rrymat transformuese udhëheqin intuitën tuaj ndërsa Neptuni amplifikon ndjeshmërinë ndaj ndërmarrjeve imagjinative këtë javë. Mesjava ngjall pritje profesionale ndërsa Merkuri rreshton shtigjet për përparime në komunikim. Përqendrohuni në qartësi kur artikuloni vizione. Hëna e plot më 1 qershor nxjerr në pa dinamikën e shtëpisë dhe familjes, duke ftuar meditim mbi mjedise edukuese. Baticat emocionale inkurajojnë vetanalizën, përqendrohuni në lirimin e lidhjeve të vjetruara. Përpjekjet financiare kërkojnë moderim midis transaksioneve. Qasuni me kujdes për të siguruar stabilitet. Nga ana shëndetësore, jepni përparësi praktikave restauruese. Yoga ose noti nxisin ekuilibrin në harmonizimin mendje-trup. Kanalizoni kreativitetin emocional, duke ushqyer aftësitë artistike që sqarojnë zbulimet e brendshme. Së fundmi, drejtohuni te rrjetet mbështetëse. Angazhimet pasuruese dëshmohen të paqmueshme, duke ofruar perspektiva që nxisin ndjekjet e rritjes. 1 qershori shënon mundësi mbylljeje, meditoni kapituj të pashkruar, duke manifestuar ëndrat ndërsa vlerësoni momentet e qeta. Entuziazmohuni ditë pas dite me rritjet e intuitës, duke përmbushur aspiratat natyrshëm ndërsa një udhëtim i rrjedhshëm del duke forcuar me mençuri aspiratat ndërsa shijoni të vërtetat e pëshpëritura. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.